Rikthimi për pjesën e fundit të Kafe Shido për këtë javë, miq të dashur, ta mbyllim pak me muzikë klasike dhe një muzikë që e dëgjojmë në mënyrë klasike, por le të fillojmë gjërat me radhë. Do të mirpresim në studio një nga këngëtarët tanë klasik, i cili po korr sukses jo vetëm këtu, por edhe pak jashtë. Le të na i thotë vetëm mirë të gjitha. Vjen sot Solena Alla. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flavio. Po si jemi zotri? Mirë, juve si jeni? Po, si jashtë, si jashtë. Tani, ti je një bariton, apo duhet të përdorim terma tjerë, që t'jemi të sakt? Bariton, kjo është termi sakt. A, shumë, shumë, nuk gabuam edhe. Ndërko, vjen, sa po je këthyre nga një shërbim, le them, një turne e vogël? Jo, nuk ishe turne, ishe shfaqje në një teatr opere të përdëgjuar në Itali, si që është teatri Vincenzo Bellini Katanjes, e shfaqje të zhvilluar vetëm aty, pra nuk ishte një turne, ishe vetëm në teatri Vincenzo Bellini. Po, kur nisesh nga Tirana, për ne që ngelim këtu turne, quhet? Okay. Po, ishe i gjë jashtë, më në kjo këndësi. Po, sigurisht. Kam kënduar në dy vepra të ndryshme, si që është Kavaleria Rustikana dhe Paljaci. Janë këto dy opera verise, të cilat të dyja shfaqen brenda të njëjtës natë, pasi është krijuar një traditë të tillë për faktin se këto të dyja vepra janë me një minutazh disi më të shkurtër se operat e zakonshme. Edhe pra i shfaqin bazë zakonisht. Sigurisht kam kënduar një natë njërën vepër, një natë vepër tjetër, duke u dubluar me kolegun tim Rumun. Tashi, ajo maska nga pas është suvenir nga Paljaci? Jo, nuk është suvenir nga Paljaci, është nga pasi gjithmonë. Më kanë ndjekur pak maskat, edhe skenë edhe jashtë. Tani, të rego pak për eksperiencën nga këndvështrimi, jo vetëm teknik, po edhe personal. Sigurisht, Teatri Operës dhe Baletit i Tiranës ka ca vitet e fundit një përjetim të çuditshëm kur vjen nga ky realitet dhe shkon për balesh me një situatë si që ndodhë me shumë artistan të muzikës klasike që ka një kontekst profesionalizmi, respekti, dashurie edhe të publikut, po dhe të institucionit. Qëfar të njallë? Keqardhje, gëzim? Po, pak nga të gjitha, pak nga të gjitha. Sigurisht që të të shfaqesh atje, të këndosh atje, është një gjë të gjitha dua, po bre. Sigurisht. Aq më shumë kur bëhet në për teatro, prestigjioze, të dëgjuar. Por, nga njëra anë, vjen keq edhe kur nuk je pjesë e preferuar, le ta themi, e teatrit tënd, e vendit tënd, aty ku ti ke rënjët dhe ke gjithçka. Ose aty më saktë, aty ku e ke nisur dhe ke filluar të tregosh talentin tënd. Mua, me thëmë të drejtën, kohët e fundit nuk është se kam dirë. Jo kohët e fundit gjithmonë, por kohët e fundit si dhe mos, kam dirë pak, si të themë, jo, dhe dhe mungesë. Mose politizo termin, mos u trego diplomat. Jo, nuk politizo fare, por themë ma shu si qështë, dhe më thëmë. Si që edhe një loj dhimbje është për faktin që ti këndonë, jashtë respektohesh, vlerësohesh, merë vlerësimin si profesionist, edhe tu në Shqipëri nuk intereson fare ajo ana profesionale, por gjëra komplet të tjera që s'kan lidhje me profesionin dhe me profesionalizmin. Sigurisht, artistët janë paksa më të ndjeshëm se zanatet e tjera që kanë një sit mace më të thjeshta. A të ka bërë ndonjëherë që të vësh veten në diskutim? Të thua, për shembull, jam shumë i mirë për operën italiane në Itali, po nuk jam aq i mirë sa të bëj Kavalerinë Rustikane në Tiranë, për shembull. Edhe paradoks termash, ti këndon Kavalerinë Rustikane në Katania, po në Tirania, jo. Në Tirania, jo, po të themi gjë se më bëj një kështu, më çove një, kujtove diçka shumë interesante. Para disa vitesh unë bëj një audicion këtu po për të njëjtën vepër. Edhe ishte një drejtoresh, njëra një kushërire Mirela Kumbarus, më thot mua, thot, ti kur zë ta bësh këtë vepër, më tha mua, nuk është kjo vepër për ty. Edhe në momenti që po shfaqesh apo me këtë njëjtën vepër, në vendin ku ka ndodhur ngjarja, ku është krijuar propjo dhe novela, edhe muzika i referohet në zonës Sicilisë, aty ku ndodhet teatri, dhe vendosë të fillohet të vije busën gaz, thash. Nuk më deshëm të janë, më deshëm pikërish këtu ku është në shpinë. Krijuar kjo vepër, në shpinë e saj. Qesha rake, për të ardhur dhe keq, por ja kjo është
fati shqiptarëve, duhet të kenë një test partie ose duhet të ndaj me një kongres partie që të jenë preferuar edhe të dashur të detyruesve. Po, tani, a që ta sqarojmë pak pozicionin tënd aktual, ti je pjesë apo nuk je? Jo, unë nuk jam pjesë e teatrit të operës, edhe pse kam qenë në vitin 2009 që punoj në teatrin e operës, me personazhe të shumtë, me personazhe protagonist, koncerte pafund, etj, etj. Kam bërë disa herë kërkesë, duke thënë pse ndodh kjo gjë me mua, pas aty bëjmë punëtime herë pas here, dhe nga një herë punësojnë edhe njerëz si, që them, ambasadë shkollës e kanë përfunduar, po gjithsesi, madje këto që s'kan shkollë i bënë drejtore nga një herë, në, jo vetëm i vëmë kështu në punë. Ndërsa për personin tim, për artistin tim, për atë që unë përfaqësoj, e pamundur, nuk e di pse. Kërkesë takimesh, letra pa fund, takime në ministri, asnjë përgjigje, asnjë gjë. Jo po do bëjmë audicione, jo po së shpejti, dhe për mua nuk bëhen kurrë. Po si është puna tash? Pse je internuar? Si quhet i deklasuar? Si ka qenë termi këtë më herët? Në bazë të këtë deklasimi im vjen e thash nga fakti që nuk jam përfshirë me një kongres partie, me ndonjë gjë. Pasi as pak servilizëm nuk ke pasur o drejtoresh sa e bukur je sot. Sa të shkon ky fustani. Po nuk kam pse të bëj sepse un tregoj veten time si artist, un i afrohem teatrit operës si këngëtar, jo si një njerëz që bën komplimenta ose bën të tilla gjëra, më nuk arrit ta perceptoj. Unë kështu e perceptoj zanatin. Çdo njeri kur e bën zanatin e vet mirë, profesionin e vet mirë, afrohet për ta bërë atë, jo sepse do t'i themi njëri sa të bukur ke fustanin apo mua partia jote më pëlqen shumë. A do të bësh kriter tash i politik, mendoja se ishte thjesht kështu, një servilizëm i strukturuar ndaj individit. Alfa. Alfa. Pastaj fillon alfa. Alfa është ajo. Pastaj do të ishte pak servil ndaj drejtorit. Po, sigurisht, nëse ne nuk i përqasim të njëjtit ideal, atëherë neve nuk jemi të mirëpritur. Aty po përdoren vetëm pionerë, domethënë, të cilët i shërbejnë drejtuesve dhe në partie politike të caktuara. Pionerë dhe fatos. Megjithatë, delegacioni shqiptar në Itali korri sukses, a do të jetë kjo një gjë një herë, edhe pse ka qenë projekt i vjetër me sa di para pandemisë, apo jo? Po, ishte një projekt që do bëj për para pandemisë, por pasi ndodhi pandemia, mbyllën të gjitha teatrat edhe dihet si përfundoi ajo situatë. Për fat u rimorë si shfaqe, sigurisht do kemi impenjime të tjera në Itali, në Sloveni, edhe në vende të tjera. Po për momentin... Pra, ti, edhe ti, një tjetër artist i yni muzikës klasike që emigron, le të themi. Po emigron, pasi në momenti që je i papunë në një vend, në nësi, edhe artistët hanë, është ideja. I hanë falë profesionit që kanë, apo jo? Sigurisht. Vjetojnë falë profesionit që kanë, si gjithë tjetë me profesionit e tyre, apo jo? Nuk jetojnë vetëm me artë dhe me muzikë. Që do bëjmë tani? Nëse nuk na do një x drejtorish, apo drejtor, neve nuk do bëjmë marangoz, për hirë tyre, me gjithë respektin për profesionin marangoz, dhe që për profesionin tjetër. Po ideja është gjithë cili bëjmë profesionin e vetë. Absolutisht, vërtet. A ke një apel sot? Do dojë të bëjë një apel ose një mesaj? Do dojë të thoje, ja dola pavarësisht kundërshtis tuaj, apo do dojë që të bëjë tjerë së jetonin? Ne duhet ta mbyllim Ala Grande, siç thon në opera, dhe më pëlqeu si frazë, dhe do doja ta mbyllja me pozitivitet, por nëse do bëja një apel, do ipja një mesazh, do të ishte që politika të ishte duart edhe kthetrat nga artistët, pasi artisti nuk ka pse të jetë as i përfshirë, as i preferuar, as këtu as aty nga politika dhe politikanët. Sigurisht edhe artistët kanë bindjet e tyre, kanë preferencat e tyre politike, si çdo njeri që duhet ta ketë, është normale. Por kjo nuk do të thotë që nëse dikush ka një preferencë duhet të persekutohet nga pala tjetër që nuk është e preferuar për ti. Ose çfarë do lloj gjëje, domethënë ato janë gjëra personale që nuk kanë të bëjnë me profesionin e ti. Momentin që dikush, një artist, i afrohet një institucioni të caktuar artistik ku ai aderon, ai duhet shifet si profesionist dhe jo si personi që preferon këtë pasi, ka këtë fe, ka këtë ngjyrë, ka këtë racë, ka këtë gjatësi, këtë
qërësi e gjitha këto gjërat me radhë. E kuptoj. Me gjitha të persekutimi, pavarësisht se është një nga fenomenet më të neveritshme në historinë e botës, ka prodhuar edhe sukseset jashtëzakonshme, veçanërisht shqiptarët e kanë provuar dhe vazhdojnë të jenë prova e gjallë për këtë gjë, ndaj më mbetet vetëm të turoj sa më shumë sukses, sa më jashtë Shqipërisë, Solen. Me keqardhje ama. Të falenderoj shumë Flavë dhe ty për hapësirën që më dhenë media, që unë... Me kënaqësinë më të madhe. Të flas edhe për faktin që të flas pak a shumë për këtë gjë, pasi në media të parë është e vështirë flasësh për këtë pjesë apo jo. Një... e kam pak me siklet, po. Jo, thonë nuk të marrim ty në intervistë, nuk ka. E po këtu te syrin e zakonisht nuk pi më kafe, filloj me alkool direkt dhe ndaj s'na bëhet vonë për asgjë. Falenderoj Solen. Të përshëndes. Po pini kafe se kemi parë kohë të fundit që është e dëmshme, është e dëmshme. Pikërisht, pikërisht. Të përshëndesim baritonin Solen Alla, miqtë dashur, dhe përshëndetemi me njëri tjetrin.